Dhe të gjithë antarët e kryesisë, përshëndes me këtë rast, të gjithë demokratët dhe demokratët, kudo që janë. Sot, kryesia e Partisë Demokratike mblidhet në një moment vendimtar në historinë e saj. Mblidhet në një moment kur kjo kryesi duhet marrë përsipër përgjegjësinë e rikthimit të votës së lirë të qytetarëve shqiptar. Partia Demokratike në vitet e fundit përjetoi një proces të rrallë, të vështirë, por ajo sot është në këmbë, është e fuqishme, është e bashkuar, pavarësisht se parashikimet ose përpjekjet e hapta ishin që kjo forcë politike të denatyrohej, të zhndrohej në një simotër të partisë së krimit, të fshihej e tërë historia e saj të fshihej, të spostohej aksi i programit të saj. Ju keni bërë një betejë të fortë, por dhe të suksesshme. Jeni përballur me probleme të mëdha, të vështira, dhe ato janë kapërcyer. Kemi hyrë tani në një vit elektoral. Të dashur miq, kjo që duhet të zgjidhim ne, ky problem madhor që duhet të zgjidhim, është një problem që u trashëgua nga viti, nga zgjedhjet në zgjedhje. Shqiptarët janë dëshmitarë se Edi Rama nga viti 2017 gjerë në 4 gusht të vitit 2024 shkoj duke deformuar në shkallë maksimale, duke shndruar procesin zgjedhor në një farsë të vërtet zgjedhore. Por përveç kësaj, ne kemi patur dhe një problem të dytë madhor, se ky proces shkatrimtar i procesit zgjedhor është shoqëruar me një propagandë të stërfuqishme,
e cila ka fajsuar viktimën dhe jo fajtorin e vërtet, e cila ka shpallur krimin sukses, krimin elektoral sukses, e cila ka shpallur fitoren e grabitur në Verbri, pa kuptuar se çfarë dëmi kolosal i bëhej shoqërisë shqiptare me këtë qëndrim. Të gjitha këto e kanë bërë procesin zgjedhor në thellë vend vërtet. Siamez me një proces zgjedhor jo më në diktatura ideologjike, por siamez me diktaturat, me bobokracit, diktaturat e bandave, apo diktaturat e bazuar në aliancën e pushtetit me krimin, drogën dhe vjedhjen e qytetarëve. Në mënyrë të përditshme, të guximshme, ju keni denoncuar në qindra dhe mijëra raste, për të mos thënë, akte madhore krimi elektoral. Kemi denoncuar akte madhore vjedhjes të qindra e qindra dhe sfullin në portën e Durrësit miliarda eurosh. Kemi denoncuar ndarjen e pasurisë publike nga Edi Rama me familjarë dhe klanet e tij kriminale. Kemi denoncuar zhdukje e qindra milion fondesh publike. Lidhjet e të mërshme në të nëndheshme të qeveritarve me krimin, me emra, me fakte. Por që të gjitha këto, të dashur miq, kanë rënë në vesh të shurdhër, sepse për fakt në thjesht se Edi Rama sot me mekanizmin e kthimit të votës në krim dhe krimit në votë ka shti në dorë kontrollon të gjitha pushtetit. Ne jemi opozit dhe si e till sigurisht që ne na intereson zbatimi i shtetit ligjor në çdo rast. Por na intereson para së gjithash ndëshkimi i krimit elektoral. Me gjithë punën, mendoj unë, të jetë të dokumentuar të dhunimit të zgjedhjeve, krimi elektoral është krimi i amnistuar nga drejtësia e kontrolluar e Edi Ramës.
Unë duhet informoj shqiptarët se nga 35 dosje me rreth 1 milion faqe që kanë ardhur nga shërbimet e zbatimit ligjit të vendeve partnere, vetëm 4 prej tyre janë shqyrtuar. Po dhe këto 4 që janë shqyrtuar, kanë këto dhe tjera, kanë mbi 50% të gjitha bisedave, të gjithë krimeve, i kanë në rrafshin elektoral. Asnjë fashiku, asnjë faqe, asnjë fakt nuk është prek me dorë. Nga një kryelake i Edi Rams që kontrolon sot Skapin, me cilën kontrolon Skapin, dhe në një akt të papërgjegjshmërisht totale, u thotë shqiptarve se do merrem nga janari me to, dhe atë do të thotë se këto janë krime elektorale, krime intelektuale dhe nuk mund t'i zgjidhin. Pse i theksoj këto? I theksoj sepse ne vetë në këto kushte, kur asnjë nga krimet madhore që kryen regjimi, që denancohet nga opozita, nuk përbën objekt hetimi nga drejtësia sotme, ose kur ato amnistohen në mënyrën më kriminale, atëherë na detyron të themi vetes dale çfarë jemi ne. Edhe kësaj pyetje duhet të japim përgjigje. Në qoftë se u përpoqen me mekanizma antikushtetues, antiligjor, të vendosin në kontroll Partinë Demokratike, të emërojnë kryetarin asaj e të tjerë, dhe të ashtronin në kallë opozit, tani sigurisht kanë dështuar me këto, por tani kanë gjetur, kanë zgjedhur ignorimin total të zërit të saj në shoqëri. Në një farë mënyre, në sy të shqiptarve, kjo opozit nuk ka fuqi. Kjo opozit nuk ka pushtetin që i takon me ligjë dhe kushtetut. Kjo opozit shëmblen një lloj dekori për këtë regjim. E them këtë për të nërgjegjësuar çdo demokratë dhe demokrat se në çfarë pozicioni jemi ne sot. Ne jemi në vit elektoral. Dhe ne hymë në vit elektoral në një kohë kur asnjë nga rekomandimet e OSB Odirit nuk është pranuar të shqyrtohet nga Edi Rama. Dhe me që jam këtu, unë i lutëm shumë të sqaronin çdo antar dhe antar dhe çdo qytetar tonin, se ajo që votua në parlament nuk ka asnjë lidhje me problematikat e mëdha të zgjedhjeve,
të cilat kanë rënuar barazinë e zgjedhjeve, karakterin e tyre, kanë siguruar kontrollin e vullnetit qytetarëve nga qeveria. Në këtë rast, duhet të them se ishte Partia Demokratike ajo që ja doli të votoj respektimin e të drejtës kushtetuese të mbi 1.5 milionë shqiptar që ndodhen jashtë shteti. Dhe unë besoj se asnjë demokrat nuk duhet të imagjinoj se një parti e lirive dhe drejtave të qytetarëve do mund t'i lejon të vetës të bëj shkak që ajo e drejt themelore kushtetuese të ju mohoj qytetarëve shqiptar. Ndërkohë që ajo e kishte shpallur publikisht atë që nga viti 2012 e në vazhdim. Zbashku me te, Partia Socialiste kushtëzoi edhe shqyrtimin e vendimit tjetër të gjykatës dhe natyrisht, në qoftë se ne nuk pranonim shqyrtimin e atij vendimi, sot 1.600.000 shqiptar do ishin pa të drejtë vote. Ne nuk mund të mirrim atë përgjegjësi. Ai vendim u shqyrtua dhe ai vendim hoqi disa pengesa artificiale të vendosura që rekomandoi gjykata. Natyrisht, ne jemi parti e cila për zgjedhjen e deputetëve e ka të fiksuar në statutin e saj me mekanizmin e primareve. Të dashur miq, jo vetëm që reforma zgjedhore nuk u pranuan nga Edi Rama, por si që teksova më sipër, asnjë nga krimet monstruoze elektorale nuk u ndëshkua nga drejtësia e tij. Çka do të thotë se në zgjedhjet e vitit 2025 do të bëhet e vërtet fjala e ti se nuk keni parë gjë akoma. Se do përdorën mekanizma të tjerë për të grabitur votën që ne akoma nuk kemi parë. Se i tillë është oreksi i tij për pushtet e bën që ai të heqë dorë nga çdo lloj parimi. Ju e pat në himar, nuk nguroj të sjell nga dropull i votuës në himar dhe të shkarkoj drejtorin e përgjithshëm gjendjes civile vetëm sa i refuzonte një akt të tillë. Të dashur miq, zonja dhe zotëri, sot të mendojmë se po shkojmë në këto zgjedhje si business as usual, do të jetë një mashtrim i madh për veten tonë, një mashtrim i madh për qytetarët shqiptar. Me Edi Ramën nuk ka zgjedhje. Me Edi Ramën
Nuk ka zgjedhje business as usual. Partia Demokratike ka si alternativë mos pjesëmarrje në zgjedhje, gjë e cila është ndaluar me shumë të drejtë në statutin e saj. Ju garantoj, të dashur demokratë e demokratë, se Edi Rama do të festonte në qofë se ne do t'i lejonim vetës një vendim të tillë. E me gjithatë, zonja dhe zotëri anëtarë të kryesisë, detyrimi ynë absolut para demokratëve e demokratëve, para shqiptarëve është kthimi votës lirë tek shqiptarët. Dhe ky kthimi votës lirë realizohet vetëm me një qeveri teknike, largimin e Edi Ramës dhe procedimin me krijimin e një qeverie teknike. Asgjë nuk mund të lam pas zgjedhjeve dhe të provojmë atë që provuan opozita në Venezuelë. Dje, Rama i Venezuelës, Maduro, arrestoi me akuzën për aktivitet terrorist kryetarin e opozitës, i cili fitoi zgjedhjet me 70%. Shembulli i Venezuelës duhet të jetë një mësim i madh për ne. Pra, na se cili prej jush, na të gjithë ne, qytetarët presin rikthimin e votës lirë. A jemi ne aktualisht në gjendje të përmbushim të mision? Jo, ne nuk jemi. Por, a është ky një mision i pamundshëm? Absolutisht nuk është i pamundshëm. Ky mision kërkon nga ne të motivojmë, të angazhojmë, të frymëzojmë çdo demokrat e demokrat, çdo qytetar e qytetar në një lëvizje të fuqishme që se ka njohur më parë Shqipëria gjen realizimin e qëllimit tonë. Ju jeni të gjithë ne jemi së bashku udhëheqja politike kryesore e opozitës. A mund të ecim ne si somnobyl për të marrë nga një mandat dhe për të firmosur mandat në 4 të Edi Ramës? Kur? Ku qëndrojnë atëherë mundësit tona? Mundësit dhe gjithë potenciali ynë qëndronë tek demokratët dhe demokratët. Tani unë duhet jemi i hapur me ju dhe me gjithë strukturat tona. Në një lëvizje demokratike dhe në çdo lëvizje, ndodhë rëndom që njëherë udhëheq ti, njëherë të udhëheqin të tjerë. Ata 10 mijëra, mos më shumë njerëz që përgjigjen dhe vinë kur i thrasim ne, ata kërkojnë udhëheqje. Tani jo për t'i thirrë për një miting, të themi madhështor, por për një lëvizje që rikthen votën e lirë. Se cili nga ju ka çdo të drejtë të ulet me çdo qytetar dhe qytetar
të ullët me çdo demokrat dhe demokrat. Ta frymëzoj, ta motivoj. Të ullët, ta bindë. Se kjo betejë është vendimtare. Se nuk ka një rrugë të dytë. Me Edi Ramën pushtet për të votuar të lirë. Se zgjedhjet me Edi Ramën, zgjedhjet e ardhshme me Edi Ramën, nuk janë gjatë tjetër vetëm një firmë mirane jona mi mandatin e ti të katërt. Dhe kjo do të ishte një tragjedi e vërtet. Do të ishte një tragjedi e vërtet. Unë e di se në të gjitha nivellet e partisë demokratike ka mosbesim. Normal, njerëz jemi ne. Unë e di se përveç saj faktori frikë është real. Është real. Unë e di se përveç kësaj edhe interesat caktura janë reale, individuale. Por ne, pavarësisht nga këta, duhet të bëjmë gjithçka. Të investojmë ditë e natë në dialog me qytetarët, në dialog me antarësinë tonë, në dialog me aleatët tanë, të përmbushim këtë mision. Çfarë kërkojmë ne? Kërkojmë ne pushtet për pushtet? Jo, nuk kërkojmë pushtet për pushtet. Ne kërkojmë që qytetarët shqiptarë të votojnë të lirë. Ne kërkojmë që shteti të mos jetë shtet elektoral. Ne kërkojmë që bandat mos jenë, mos terrorizojnë qytetarët. Nuk ka kërkesa më të drejta se këto. Nuk ka kauzë më të drejtë se kjo. Kemi mbrojtur me të drejtë. Kemi denoncuar me të drejtë dhjeta dhjetra kauza, por tani kauze gjitha kauzave është kjo, vota e lirë e shqiptarve. Edi Rama ka fakturë se nuk pranon një proces zgjedhor të lirë. Edi Rama ka fakturë se vjedh grabit votën dhe nuk fiton. Edi Rama ka faktur se zgjedhjet i ka shtruar në farsë. Tani është koha të jemi të përqendrohemi me të gjithë guximin tonë, me të gjithë sakrificat tona, me të gjithë kapacitetet tona, në zgjidhjen e kësaj kauze. Ne jemi parti e kushtetutës, shtetit ligjor lirive të drejtave. E Edi Rama respekton asnjë nga këto. Nuk ka të ardhme, nuk po ndalem, thash dhe njëherë, të përqendrojmë gjithçka në këtë problem madhor. Dhe ju garantoj se aq sa duket i vështirë sot, aq është plotësisht i mundshëm. Farsat zgjedhore janë ndëshkim
për pluralizmin, janë ndërshkim për demokracin, janë ndërshkim për shoqërinë. Nuk ka shqiptar, nuk ka aleat, nuk ka mik të Shqipërisë që mund na thotë se Shqipëria nuk është një autokraci elektorale. Ndaj dhe në qofë se Shqipëria vazhdo në tilë, ajo nuk është përgjësi e kujt tjetër përveç se e opozitës. Shtroni pyetjen, ju, ftoj demokratët dhe demokratët, ftoj qytetarët, kush duhet të zgjidhë këtë problem madhor? Do vi kush të zgjidhë nga jashtë? Jo, absolutisht. Do ta zgjidhë spontaniteti i qytetarëve? Jo, absolutisht. Do ta zgjidhë opozita, leadershipi i saj, antarësia e saj, mobilizimi i saj. Ndaj dhe përparësia absolute e Partisë Demokratike, aleatëve të saj, duhet të jetë lëvizje e fuqishme, gjerë në krijimin e qeverisë teknike. Ne të gjithë këtë do e nërmarim dhe e nërmarim. Si rrugën e vetme për të rikthyer votën e lirë. E nërmarim do e nërmarim. Sepse jemi shpresa e vetme dhe se askush tjetër nuk do mund ta ndërmarr. Por e ndërmarrim dhe do e ndërmarrim, ja u them ju këtu edhe si provë vendimtare e ekzistencës sonë si një opozitë e fuqishme reale, si një opozitë fitimtare në një sistem demokratik. Nuk ka dyshim që kjo kërkon, e thash dhe më parë, në qofë se marrim momentin, a jemi ne të përgatitur për këtë? Jo, nuk jemi, duhet të shohim gjëra si që janë. Është e faktuar kjo, nuk ka pse të bëj një, të mbaj kohën, por ka një gjë. Ka një gjë në detyrën tonë të secilit prej nesh, është të ndryshojmë, të bëjmë gjithçka për të ndryshuar realitetin, të bëjmë gjithçka që kjo kaos, të shndrohet kauza e çdo demokratie, demokratie, kauza e çdo qytetari dhe qytetarje. Kjo kërkon radhë parë sakrificën personale të secilit prej nesh, angazhimin total të secilit prej nesh, kur nuk mund frymëzojmë në qofë se ne vajtojmë, në qofë se ne rjeshtojmë. Të gjitha zinxhirin e krimeve, e aferave, e skandaleve të Edi Ramës. Jo, unë e kuptoj se njerëzit ka njëmi probleme, por asë një problem, në qofë se nuk zgjidhim këte, në këte vit elektoral, nuk mund të zgjidhet më. Ne kemi një program të shkëlqyrë për të dhanë përgjigje të gjitha problemeve të akumulura nga keqë qeverisja sotme. Po a i bëhet realitet vetëm pasit të i këthejmë votën e lirë. Në detyrimin statutor që kam,
Sërëta i përgjithshëm ka vendimin që është marrë për të emëruar drejtuesit politik të qarqeve dhe të fushatës së përgjithshme. Ndërkohë, ju përsëris, edhe garantoj antarësin tonë dhe qytetarët, se primaret do të jenë parim themelor i përzgjedhjes së kandidatëve tanë. Ju falenderoj për vëmendjen dhe uroj që në një vendim shumë të rëndësishëm për secilin prej nesh, duke filluar që nesër, të përqendrojmë të gjithë potencialet tona në realizimin e këtij objektivi, i cili do të kishte absolutisht një rëndësi historike për Shqipërinë dhe shqiptarët, dhe unë kam besim se Partia Demokratike i ka të gjitha